Përshëndetje shikues të nderuar edhe me këtë emision provita të fundit për këtë vit dhe normal në këtë emision të drejt për drejt vendosëm që të ftojmë dy përfaqësuesit të institucioneve më të rëndësishme të sektorit të shëndetësisë, bëhet fjalë për zëvendësën ministrin e shëndetësisë zotin Dr. Armand Arslani dhe drejtorin e fondit të sigurimit shëndetësor zotin Orhan Ramadani. Të nderuar, mirëserdhët në provita. Mirëserdhët. Jeni dy përfaqësues të dy institucioneve me relevancë në sektorin e shëndetësisë dhe nga këtu do me thënë që të dy institucionet kanë obligime ndaj banorëve, ndaj qytetarëve tanë që t'i ofrojnë shërbime më cilësore kudo që janë dhe kudo që jetojnë pavarësisht në vendet malore apo në ato në qytet. Por nga nga tjetër ju keni edhe obligim që edhe mjekve, personelit mjekësor, po edhe administratët shëndetësori t'i siguroni ju vetëm paga, por gjithsesi edhe kushte për punë. Por, para se të hymi në këto se çfarë po bëni dhe apo bëni apo jo në këtë drejtim, do filloja bisedën kësaj radhe me grevën e specializantëve privat, të cilët sot kohë më parë faktikisht edhe protestuan para Ministrisë së Shëndetësisë për të kërkuar kështu pagat, të cilat jo vetëm të rriten, por ata as që marrin paga. Zëvendës Minister, si do i komentoni këto protesta, me qenë se këto protesta e mbyllën edhe këtë vitë? Përshëndetje për ju, përshëndetje për teleshikuesi që në ndjekin. Unë në rrath të parë dëshiroj që t'ju falenderoj juve që moftuat të jem pjesë e emisionit tuaj të Mirëfillt Provita. Dhe isa përket pyetjes tuaj që specializantët privat në këtë fund vit, sot përsëri ato protestuan para ambienteve të ministrisë tonë. Sa i përket protestës, do të nisja me atë se çdo qytetar ka të drejtën e tij për të treguar qëndrimin e vet në një farë lloj mënyre, qoftë ajo iniciativë, qoftë protest apo diçka e tillë. Tani, në vitin 2018, për herë të parë është paguar puna e specializantëve privat, kjo që nuk ka ndodhur më herët. Dhe tani, sa i përket konkursit të specializantëve, të cilët janë pranuar në vitin 2019, Ministria e Shëndetësisë ka bërë bisedimet e duhura dhe këto specializantë privat do të arrinë që pagat e tyre prej muajt shkurt të vitit 2020 edhe ti pranojnë dhe në fakt të pagohen për punën e tyre të Mirëfillt. Tani, do të thoja se 2019 përmbyllet me investime të cilat nuk kanë qenë asnjëherë më parë, duke përfshirë këtu rritjen e pagave, duke përfshirë këtu përmirësimin e kushteve të punës dhe kështu me radhë. Por gjithsesi, për specializantët privat, do të thoja se kanë mbështetjen absolute nga Ministria e Shëndetësisë dhe bashkarisht ne do të duhet të formojmë një sistem shëndetësor të Mirëfillt dhe të qëndrueshëm. Do me thënë mund të konkludojmë sonte se në shkurt të vitit arshëm, këta specializantë do marrin paga. Këto, i bie kështu, ja, apo jo? Po, kjo është bisedimi dhe kjo është tentativa dhe tendenca jonë që këto specializantë në shkurt të vitit 2020 të fillojnë të paguen me mjete, rrok, bazë, të si të një mjeku të përgjithshëm. Shpresoj të kenë durim deri në muajin shkurt dhe do i zgjidhni këto çështje. Drejtor, fondi sigurimit shëndetësor, këtu asocion në ilaçe, në buxhet, në mjete financiare e kështu me radhë, por para se të ndalemi në gjitha ato që keni bërë si drejtor, po edhe që është dashur t'i bëni e nuk i keni bërë, do ndalemi apo jo pak më vonë, si do i kishit vlerësuar ju 2019-ën nga këndvështrimi juaj si drejtori i fondit sigurimit shëndetësor, gjendjen në vend, në këtë sektor? Më mrama së pari, më mrama juve, teleshikuesve, ju falemdroj e kemi edhe fatin që gjithmonë ne të jemi misafir të fundit në të vitit. Së pari duhet të them se gjatë vitit 2019 në fondi sigurimi shëndetësor në Maqedonisë ka pas aktivitetet të shumë lojta. Fondi për sigurimi shëndetësor e dini si element kryesor gjatë muajve 8 dhe 9
ishte një pilot projekt për hapjen e kvotave, faktikisht më nuk ka kvota ashtu si që e dini. Ose të mësak deri më 15-in kishim ilaqe, nuk kishim tani për më duket që e keni zgjidhë këtë problem, apo jo si pas jush, po? Jo si më pas. Kemi ilaqe, do të thoni, po? Sigurisht tashma nuk ka rëndësi, a është me 3-in, 5-in, ose me 29-in, fondi për sigurim shëndetësor, të gjithë obligimet të cilat i ka ndaj banatoreve, është i regulur në gjithë aspekt, po për fatë mund të them edhe këtë të mendu se do të ekziston një mangësi e madhe e barnave, po si mbas evidencave të cilët ne kemi, tregon se është një relativisht një përqindje shumë e vogël, dhe me thanë që faktikisht në një farë forme, në formë artificiale është bëhë se nuk ka barna, po si do që tjetë është një prej veprimeve ma të rëndësishme që ne e parapam gjatë vitit 2019. Si që dini, se aktivitet tjetër ishte që kapitacioni për mjekët anë, mjekët ginekolog, stomatolog, specialist, edhe sekundare specialistve, kapitacioni u rritë për 15%. Që në fakt një shumë prej afro 10 milion eurove. Një kosisht rritja e rogave të cilët ishim të para parë gjatë vitit 2019 për mjekët, personelin mjekësor, personelin dikmës, të gjithë ta mjetër në një farforme janë të siguruar gane e fondit për sigurim shëndetësor. Mirë po se i takon bugjetit dhe të flasim pak më vonë. Gjithësësi se keni shumë qka në aspekt të bugjetit. Duhet të një kosisht të informoj se bugjeti për vitin 2020 është bugjet rekord që përmban një shumë prej 34 miliard e 26 milion denarve që përafërsisht është mbi 550 milion euro. Në total kemi rritje prej 11.5%. Se ku është benefiti nga kjo rritje e këti bugjetit e fundit, do ndalemi, më mërmenja pakës më vonë, kur do i shoshitim edhe temat që kanë bëjnë me borgjet ose eventualisht investimet në klinikat e ndryshme. E të shkojmë tani me vlerësimin e juaj zëvëndës minister rrëth gjendjes. Përmendët ju ca segmentet za, shtu po me gjithatë unë do filluaj do me thanë me problemet kryesore që i patëm, apo jo që u karakterizua kjo vit që po e lëmë, do me thënë bas, duke fillu nga ikja e mjekve, protestat e mjekve për rritjen e pagave, i keni rritë pagat aqë sa keni pas mundësi, po me gjithat mjekët ende kërkojnë rritje të pagave, për cila, do me thënë, detajet normal që do i presim nga ju. Të një kështu, une, si zëvendës ministër i shëndetësis, për një periud relativisht të shkurtër, po një muaj e ca jeni zëvendës por, për sëri do të thoja se mbetet një kohë e mjaftueshme për të konkluduar atë se çka ka pasuar në vitin që jemi duke e përfunduar. Une do të thoja se kemi një rritje rekorde të pagave të personelit mjekësor, por, gjithsesi, kujdesi për pacientët dhe motivimi për stafin mjekësor ngelet në radhë të parë. Tani, pjesa më e madhe e masave të cilët ishin para parë për vitin që lëm pas, tashmë janë të realizuar. Këtu do të përfshi numrin e madh të punësimeve, specializimet, si dhe mbështetjen, posaçërisht mbështetjen e mjekëve të ri të cilët për herë të parë u paguan për punën e tyre. Tani, në sa i përket pagave, në bas të të gjithë rritjeve të deri tanishme, dhe në bas të asajt që parafshihet në shkurt të vitit 2020, rroga bas e një mjeku specialist do të rritet me 20%, të infermierëve do të rritet me 20%, dërsa të infermierëve në klinik do të rritet me 23%, të mjekëve të përgjithshëm rritja e pagës bas do të jetë 25%, dërsa të bashkëpunëtorëve tjerë mjekësor rritja e pagës bas do të jetë në 15%. Nga ana tjetër, vlen për të theksuar, gjithashtu, rritja e koeficientit të kujdestarive, të cilët në disa raste
kemi edhe dy fishim, por edhe tre fishim të koeficientit. Gjithsesi, une, si nga një mjek që del nga kjo sferë, besoj se personeli mjekësor tani më ndjen një përfitim të konsiderueshëm, por gjithsesi është edhe një motiv dhe një nxitje shtesë që ky personel të mirret me një sër sfidash në punën e tyre të përditshme. Zëvendës Minister, thatë me shifra, me përqindje, kështu me radhë vetëm shumë shkurt ju lutem. A do emrin, do me thënë, atë shumë të cilën e kanë kërkuar, 100.000 denar për specialistët, nëse nuk gaboj, tash mos nisimi, do me thënë, me këto përqindje, sa do jetë paga e motrës medicinale. Këtu kemi edhe administratën shtetërore, shëndetësore, cila po kërkon rritjen e pagave, dhe ende keni, do me thënë, këtu për të bërë shumë. A mund presim këto paga? Në dy vitet e kaluar, është investuar me miliarda denar në rritjen e pagave. Të tillë buxhet do të parashiket edhe për vitin 2020. Deri tani, në qovë se marim në përgjithsi, kemi një rritje absolute për 50-60%, por tendenca është që në vitin 2020 rritja e pagës të jetë 90%, më e lartë. Që do të thotë se tendenca është që të arritet shuma e përfolur. Në regull, në këtë temë, drejtor, qëfar do kështë qëtuar jo? Me gjithat jeni apo jo? Po, se i takon në rritje së pagave. Të kyqo njerin këtë segment? Një herit mjetet për institucionet shëndetësore ndahan nga anë e fondit, dhe është vërtet se vetëm për rritje të bugjetit të mjekve dhe personelit mjekësor për vitin 2020 janë para pa 1.026.000.000 denar, që prafërsisht ato që të zëvendës ministri që do të imbron fondi. Por kjo duhet të cek edhe këtë se kjo është nëse e shifëmi në aspektin e kuadrit që në një farforme me dëvërtet punë e tyre nuk ka qenë e vlerësuar ështu që duhet, dhe në programa e qeveris që gjdo specialist duhet të ketë minimum 100.000 denar, sigurisht mrenda vitit 2020 do të arrihet, edhe pse tani ka disa mjek specialist të cilet edhe tani marrë nga që, po kjo një kosisht është një tendencë që mjekët të cilet janë specializu, janë shkollu këtu, të cilet janë më të mirë, mos të mundësojnë në një farforme që të dalin jashtë shtetit, po të na mjekojnë neve. Kjo është e vetë një formë, edhe prandaj, ndoshta është pak në qoftë se shqyrtojmë aspekt ekonomik, në shëndetësi janë rritjet enorme, kushtimisht me thonë, po duhet me pas parasysh se edhe rrogat kanë qenë shumë të vogla. Edhe ka një thënie mjekët thonë se në qoftë se mjeku nuk është i kënaqur, atëherë edhe pacienti s'do të jetë i kënaqur. Po besojmë se me gjithë këta angazhimet, si nga ana e fondit, ashtu edhe nga ana e ministrisë, do të mund faktikisht stimulit të jetë më i madh, edhe përgjithësia e mjekëve, njëkohësisht edhe shërbimet të cilat do të japin institucionet shëndetësore, do të jenë në nivel më të lartë. Kjo do të mundëson që në të ardhmen mjekët të jenë të konsideruar ashtu si e meritojnë. Ju përmendët ikjen e mjekëve, dhe tani do vazhdoj me juve, zëvendës minister, cilat janë informacionet më të reja në këtë drejtim, dikur kishim gjatë fund vitit të kaluar, patëm dhe me të një shifër nga dhoma e mjekve, që ishte mjaft e madhe. Tani, prap e dim se po ikin mjekët, ndoshta edhe pse pagat e vogla, kushtet në të cilat punojnë, dëshira për të avancuar në aspekt profesional, gjitha këto kur mbledhen, dhe me thënë, gjeneroj një ikje të mjekve. Si që ndronë puna tani, si do e kishit sqaruar? Keni informacione, detaje? Në bas të të dhënave që kam une, është një lajmë para prakisht që kanë ikur dikundit e 400 mjek për një 6 mujorsh. Por, gjithsesi, Ministria e Shëndetësisë ka marrë informacionet e duhur në bashkëpunim me komoren e mjekve, dhe tani ne kemi dokumentacion për qëndrim të përkohshëm jashtë vendit ton të 160 mjekëve.
për arsye se dokumentacioni i till është i nevojshëm për nostrifikim të diplomës jashtë vendit. Çka do të shtoj unë është se kjo është një numër i cili në krahasim me vitin e kaluar dhe më përpara është në rënje. Por gjithsesi, thash motivimi i stafit shëndetësor ka qenë në radhë të parë ajo që është bërë në vitin që do të lëmë pas. Në pas të kësaj, besoj që me motivim, me rritjen e pagave, por gjithsesi edhe me investimet të tjera, duke krijuar kushte më të mira të punës, duke paraqitur pajisje, blerjen e pajisjeve më të sofistikuara, besoj se kjo ikje e personelit shëndetësor në përgjithësi jashtë vendit do të ketë rënje. Tani. Shkojmë me investimet tani, mendoni se i keni kryer gjitha ato planet të cilat i keni paralajmëruar, do shta ju se tham edhe në fillim të emisioni dhe për gjitha ta shikues të cilat nuk e din ju si zëvendës minister jeni vetëm një muaj e ca dhe tani se disa dhe me tani i keni grumbulluar gjitha këto të dhëna për një kohë kaq të shkurt për të na informuar për investimet të cilat i kanë premtuar, janë realizuar, nuk janë realizuar, ku keni investuar më tepër tani kështu. Që ta kemi një pashqyrë si pas jush se si është gjendja shëndetësisë këtu në vend në aspekt të pajisjes me teknologji, gjë që jemi të sinqertë edhe nuk mungon, se e di se mjaft është investuar në aparatur. Në aspekt të investimeve, unë do të nisja kështu. Shëndeti është diçka që na tangon të gjithëve në të gjithë fazat e jetës. Tani jem mjek në pozicion të caktuar, por në të ardhmen mund të jemi edhe pacient potencial. Ajo që është e rëndësishme dhe aty ku ne jemi përqendruar vazhdimisht, është blerja e pajisjeve dhe rindërtimi instituteve të shëndetit publik. Tani, në periudhën e kaluar, në renovim, kanë qënë dhe janë përfunduar 15 institucionet të shëndetit publik. Por, në këtë periudhë janë në punë të rindërtimit edhe 35 institucionet të tjera. Tani. Në mbar vendin, mënyrë të barabar, të drejt? Në mënyrë, proporcionalisht në mënyrë të barabar. Tani, unë dhe të nisi nga klinika e re e Shkup, në Shkup, e cila duhet të ndërtohet dhe për të cilën janë dha mjete 500 milion, por me lokacion në Gjorqe Petrov, dhe tani, qeveria, Ministria e Shëndetësisë dhe Komuna Gjorqe Petrov për klinikën e re të qytetit të Shkupit ka nis me projektin dhe në momentin të tanishëm po investohet në infrastrukturë dhe atë përfshir aty rrugët hyrse, përfshir ujësielsin, përfshir energjinë elektrike, por shpresojmë që kjo të vazhdoj në vijim për arsye se është një ndër investimet më të mëdha kapitale, si për shëndetësin, po ashtu edhe për ekonomi. Dim se moti po presim këtë me moti me dekatë, dhe me thanë, po presim dislocimi për regull. Kjo është momentalisht që po zhvillohet dhe besoj se me ngulm do ta finalizojmë, edhe pse kërkon një periudhë pagës më të gjatë, por gjithsesi besoj që qytetarët e Republikës së Maqedonisë së Veriut ju nevojitet një spital i ri i tillë bashkohor me pajisjet më të sofistikuara edhe me godina të reja, po jo nga si kemi në gjendje ashtu siç i kemi. Po. Gjithsesi unë tani në investimet do të cekja dy sallat operative në klinikën dhe atë në klinikën e ginekologjisë dhe akusherisë të rinovuara dy sala, gjithashtu dy sala të tjera operative në klinikën e traumatologjisë, por do të theksoj edhe një investim tjetër të madh kapital, i cili po zhvillohet në klinikën torakale dhe vaskulare, por gjithsesi edhe me një sal moderne, me pajisje më të sofistikuar, e cila pritet që për shumë shpejt edhe të vendohet në funksionin e duhur. Nga ana tjetër,
Në investimet, do të thoja, edhe në do të përmendja Institutin e Transfuziologjisë, ku në përputhshmëri dhe në harmonizim me drejtorinë evropiane për cilësi në mjekësi, është bërë një harmonizim se si do të përqohet dhe si do të miret gjaku. I thënë ndryshe zinxhir i ftohtë. Por, gjithsesi, aty do të theksoj edhe rinovimin e ambientit, edhe stafin adekuat profesional dhe pajisjet të tjera, si frigorifer, si pajisjet të cilat ruajnë qeliza tam, dhe kështu me radhë. Po, Toni, mund të vazhdoni edhe pakës më vonë për investimet, ose ti rëmbullaksojmë investimet, që pastaj ndalemi në ato që duhet, ose është dashur si bëni, ne akuma nuk janë dhe përshemë. Besoj që investimet janë, unë dësha të theksoj edhe disa investimet të tjera, por mundet edhe më vonë, mundet, që ti theksoj. Ta ndëgjojmë edhe drejtorin, të shofim në institucionin e ti që farë është bërë gjatë këti vitin aspekt të investimeve, se apo diçka që ju mendoni se është një arritur nga këndvështrimi juari dhe si fondi sigurimi shëndetësor. Ja, nga këndi vështrimi jonë si fond... Se shpeshe dhe ju apo edhe klinikave, bugjeti mua caktoni edhe u ndani. Po, dua të theksoj se fondi për sigurim shëndetësor një kusisht është edhe blerës i shërbimeve. Jo gjithmonë institucionet shëndetësore janë në gjendje që të na fakturojnë qatë sa na japim mjete. Mirë po si do që tjetë gjithmonë kam përparësi ato institucionet të cilet në një farforme zhvillon medicinën në fakt metodat të cilet janë metodat reja dhe një kohësisht të gjithë aktivitetet të cilet kanë të bënë kushtimisht me thonë me mjete të gjithë aktivitetet që përveç investimeve që i bënë Ministria e Shëndetësisë, fondi është për krahës i tyre. Në me thonë për krahës në atë aspektin material. Do të theksoj se si arritje është barnet inovative në disa klinika, ku veçërisht në klinikën onkologjisë, reumatologjisë, hematologjisë dhe nefrologjisë, ku ka ma shumë se 55 barna të reja. Dhe me thënë e kini zhiruar për jetën e ilaqeve. Po. List pozitive? Jo, këto faktikisht nuk është kjo list pozitive. Po është në generala? Jo. E kemi zgjeruar, këtu në themi në gjuhën tonë bugjetet të kushtëzuara. Do me thamë, për ato barna, marin të cilet nuk janë të generatës më tre, të cilet nuk janë në list pozitive, marin mendim prej Ministrisë Shëndetësisë, edhe një kosisht edhe prej neve, që i japim mjetet të konsiderushme, që në fakt që të mund të trajton pacientet që mos të shkojnë faktikisht për barna të cilet shpesh edhe për vetëm për barna kanë shku jashtetit. Duhet të sigurojnë nga se nuk i kemi pasur, si do mos ato më të rejat, apo ju më të... Po, tani me ndryshimin e ligjit për sigurim shëndetësor, do të mundësohet faktikisht edhe formimi komisionit që do të mundëson zgjërimin e, jo vetëm zgjërimin, po edhe revidimin e listës pozitive, për arsye se në listën pozitive ka edhe barnët të cilet faktikisht ma nuk përdoren ose nuk kanë efekt. Janë të vjetruara, nuk kanë ndoshta efektin ashtu si që kanë në ilaqet e reja. Po, për arsye se më shumë se 10 vjetë nuk është zgjëruar lista pozitive. Se i takon bugjeteve, duhet të theksoj se të gjithë institucionet shëndetësore kanë pas rritje të bugjetit, pa përjashtim. Sfari, ne si obligim kemi pas që ajo që është e parapam nga anë e Ministrisë rritjen e rrogave, përveç rritjes rrogave të punësimet, të cilët i kanë parapa, duhet të theksoj se gjatë vit, veçërisht gjatë vitit 2019 ka punësime relativisht të mëdha, ku edhe një numër i madh i specialistëve, të cilët kanë ardhur prej shtëpive të shëndetit, ose edhe njëkohësisht dikundi momentalisht ka dikund afro 400 specializantë, që për fat të keq një kohë të gjatë
nuk është mundësuar specializimi i mjekëve, prandaj në disa dek, si për shembull na mungojnë në shëndetësinë publike anesteziolog, ginekolog e kështu me radhë. Po besoj se me kalimin tani veçma janë plotësuar ato vende, normalisht se për specializim duhet 5 deri në 6 vjet. Kohë duhet, po sidoqoftë jetë kuadri i ri veçme është në një farë forme ka fillu. Është në përgatitjesi, por besoj se shumë shpejt do i kemi edhe specialist, apo jo, se nga ana tjetër kemi mjekë edhe që shkojnë në pension. Ndërprejmë zëvendës ministrin tek investimet, mund të na informoni, dise keni përmend diçka poliklinikën e re shtëpinë e shëndetit në Saraj, sa dhe kur do jetë kjo, si qëndron puna, që pastaj ndalemi edhe në ato që kanë ngelur si projekte edhe akoma nuk kemi rezultat. Tani, sa i përket investimeve, une të cekja në bazë të asaj që kam informacion dhe që jam i njoftuar, në fakt të nisi prej të spitalit të Tetovës. Spitali Klinikë të Tetovës, po? Spitali Klinikë të Tetovës, i cili është i akredituar nga Agjencia e Kreditimit. Në këtë spital, neve kemi rinovim të blokut infektiv, gjithashtu të blokut internistik, kemi rinovim të kirurgjis dhe gjithashtu edhe të laboratoris. Nga ana tjetër, dhe të kaloj tek spitali i Gostivarit dhe duhet të theksoj se para disa muaj, aty u vu në përdorim një aparat rentgen digital i cili do tjetë në shërbim të qytetarve. Po me godinën, objektin e spitalit është në gjendje pakësi? Objekti i spitalit besoj që në vitin 2020 janë para pa që ky spital të hy në rinovim dhe të vendohen dritaret, fasadat dhe kështu me radhë të bëhet një fasada jashtme, dritaret dhe të bëhet një rinovim i mirëfillt. Kjo është para pa me buxhetin e vitit 2020 për spitalin e Gostivarit. Tru kohër, kemi risi apo jo në këtë drejtim, aq më tepër kur dim se edhe ju vinin, domethënë nga ajo anë. Tani. Edhe aty duhet investime. Struga është vendi nga ku edhe une vi. Për Strugën dosha të theksoj dhe drejtori që pak më herët e përmendi për që u hoqën recetat e barnave në për barnatore dhe kjo pikrisht ka fillu prej në Strugë, ka fillu prej muajt gusht, që pacientët të kenë barnat të disponueshme në çdo kohë të muajt. Në Strugë dua të theksoj edhe spitalin e ri. Mirë po, spitali i ri në bazë të një moratoriumi ka pas një pengesë në administrat dhe për këtë arsye dokumentacioni i duhur ndodhet momentalisht në Ministrinë e Transportit dhe Lidhjeve, por gjithsesi kjo pengesë besoj që së shpejti do të eskalohet dhe do të vazhdohet me hedhin e gurthemelit të spitalit të ri në që parashiket në Strugë. Kemi aty edhe një risi, duhet të shpresoj të shkoj të vizitoj për fëmijët me nevojat të veçanta, për rehabilitimin e tyre, është një qendër e re nëse nuk gaboj? Kjo është një qendër e re e cila është hapur... Funkcionan? Ka filluar të funksionoj? Po, ka fillu të funksionoj dhe atë muajin e fundit. Kjo ndodhet në Ohër, por është një qendër rajonale që përfshin Strugën, Ohrin, Dibrën, Resnën dhe Kërçovën. Në fakt, kjo është një qendër rehabilitimi për trajtim të hershëm të fëmijëve, të fëmijëve autik, të fëmijëve me të me nevojat të veçanta. Do të theksoj se kjo qendër rehabilitimi ka një kapacitet për 120 fëmijëve dhe atë të moshës 2 deri në 8 vjeçare dhe është shumë sofistikuar, por gjithsesi aty do të ketë edhe mësim dhe ushtrim për familjarët e fëmijëve të tillë, të cilët do të jenë më tutje në vëzhgim të... Mos harojmë edhe anën e
Likovës, ose thënë më sakt, atë rajon, kemi aty rrisi, nuk kemi, i kemi haruar, nuk i kemi haruar. Në shtëpinë e shëndetit, në Likovë, në periudhën që kaloj, janë marë shumë aktivitete dhe masat të duhura, dhe kushtet janë përmirësuar në ndjeshëm, si në aspekt të stafit mjekësor, po ashtu edhe në pajisjet, po ashtu edhe në hapsiren e objektit. Tani, aty kemi rinovim të ambulantës ndihmës së shpejtë. Aty kemi rinovim të ambulantës preventive stomatologjike. Kemi rinovim të korridoreve. Kemi rinovim të laboratorisë dhe kështu me radhë. Besoj që kushtet në shtëpinë e shëndetit në Likovë janë përmirësuar dukshëm. Drejtor, deshet të plotësoni diçka ose të komentoni, që pastaj për vendet malore janë haruar, më duke, po ju të tregoni se janë haruar, i keni haruar apo jo? Jo, si kemi haruar. Po se i takon shtëpinë e shëndetit në Likovë, gjithmonë nga ana e fondit, ka pas një mirë kuptim për arsye se mbulon një pullat relativisht madh, për në afro 30.000 banor, dhe gjithë këto aktivitetet të cilët zëvendës ministri i përmendi janë të përkrahur nga ana e fondit. Ka munguar stafi mjekësor, ndihmës, laboratori, e kështu me radhë, mirë po tani është në rrugë të mbarë, edhe besoj se shërbimit veçërisht sa i takon preventivës, do të mund të marrin në shtëpinë e shëndetit në Likovë. Tani jemi stinën e Dimrit dhe ata që jetojnë në vendet malore kanë probleme për qasje deri tek shërbimet mjekësore. E keni paralajmëruar funksionimin e barnatoreve apo jo lëvizëse? Kemi ambulancat të cilat ca funksionojnë, ca nuk funksionojnë? Kemi mjek të cilat të pranojnë, të punojnë, por jo çdo ditë në ato ambulanca? Kemi edhe ambulanca ndoshta godinat të cilat absolut edhe nuk përdoren, nëse nuk gaboj, moti nuk i kam vizituar, shpresoj se do i vizitojmë. Si do zgjidhni këto probleme, nëse nuk mund t'i harrojmë apo jo, se megjithatë qëllimi i ministrisë dhe ju është që të keni qasje dhe të kanë qasje të gjithë për shërbimet cilësore, mjekësore. Edhe pse kjo është në kuadër të Ministrisë Shëndetësisë, po gjithmonë është përkrahur nga ana e fondit. Po duhet të shpresë se për fat të keq shumë mjek nuk janë të interesuar që të mund të punojnë në përvizet rurale, edhe pse fondi gjithmonë i ka stimulu edhe me liqë janë të stimuluar. Po e ka një shumë caktuar të mjetësh materialet të cilat në të cilat janë godxha, pavarësisht se sa pacienti kanë, apo jo përdalim nga mjekët që funksionojnë dhe punojnë. Po, në stimulimi është relativisht i madh, mirë po pa marë parasysh, sigurisht edhe numri i vogël i mjekëve dhe stafi dhe mos interesimi që të punojnë në për të vende rurale, të them, është problem, mirë po gjithmonë është hapër konkursin nga ana e Ministrisë Shëndetësisë edhe ne si fond jemi të gatshëm që të mund të stimulojnë faktikisht edhe kanë, mirë po sa i takon barnatoreve rurale dhe stacioneve. Gjithashtu ato janë afro 60, tani kanë filluar të funksionojnë më mirë, kjo është një aktivitet që ka filluar prej vitit 2017, dhe në shumë vise qytetarët sigurusit tanë nuk kanë nevojë të zbresin deri në qytet, mirë po për arsye se në disa vende mungon mjeku, pa marë për arsye se barnat mund t'i mërë në stacion, në që se resetat nuk i ka, dhe besoj se do t'jetë prioritet për vitin 2020, si nga anë e ministrisë, ashtu edhe nga anë e fondit, që disa viset që të mund të, për arsye se ka shtëpi shëndetit, ose ambulantët të cilët janë në gjendje shumë të mirë, po nuk ka të interesuar që të mund të përmanë të. Më të Arslani, shpitali i Kërqovës, po fillon, po baron, qëfar faze keni mri, ju lutem? Spitali i Kërqovës është një risi për sot, për arsye se sot është shpall edhe tenderi për fazën e dytë për spitalin e Kërqovës. Qëfar hynte në fazën e dytë? Se e dim që godin egziston
Moti është duke ju e keni... Po, në fazën... Qfar pres, qfar mund presin dhe kur kërqovarët dhe presin objekti, të e kenë këtë spitalin? Objekti është në Kërqov, por gjithsesi mungonën ambalazha e mbrinda, që do të thotë lyerja, dritaret, instalimi ujt, instalimi i energjisë elektrike dhe dhe mbushja e ambientit të godinës brenda me mjetet e caktuara që ajo të vendohet në funksion. Mund të kemi dhe shpresojmë që kjo të jetë realizueshme dhe besoj që për një kohë shumë të shkurtër do të fillojë në funksion. Dhe pikërisht sa i përket spitalit të Kërqovës dhe të theksoj edhe spitalin e Sarajt, poliklinikën e Sarajt, kur të ejnëten informacioni kaloj në qeveri, në plan veprimi, që është pavë edhe tenderi për fillimin e poliklinikës të Sarajt. Dhe këto janë dy investime shumë të mëdha, shumë të mrifilta dhe shumë të pritura nga ana jonë, që besoj që shumë shpejt do t'jene edhe realitet. Shkojmë me trajtimin e pacientëve jashtë vendit. Dikur ishte shumë rënd dhe shpesher kishim nevoj për shumë diagnoza të ustojnë jashtë. Tani disi kanë ndryshuar këto, dhe se mjaft mjek janë specializuar, aparaturën e kanë filluar disa smundje të trajtojnë këto. Po në këtë drejtim, a ka ende smundje të cilat nuk mund të trajtojnë këtu dhe i dërgoni dhe a ka risin këtë segment drejtar? Se i takon në shërimit i ashtetit, është vërtet se një numër i madh i pacientëve tani trajtohen këtu në për spitalet tona, klinikat tona. Mirë po, kjo një herit është edhe ju e dini se fondi gjithmonë ka pas mjetet mjaftueshme për shërimi e shtetit. Dhe me thonë nuk është e limitume. Po, tani... se i takon shërimit i ashtetit gjithmonë kanë përparësi smundjet të cilët nuk mund të shërohen këtu në vend, po si mjet duhet të theksoj se rol të rëndësishëm veçërisht se i takon transplantimit në hematologi, ka një përparësi jashtëzakonisht të madhë, ku kanë pu të mbëshës madhore, faktikisht transplantimet bëhen këtu në hematologi, që ma para kanë munguar jo mjek, jo kanë terapi, jo barna, e tani gjitha jo në një farë formë. Mirë po, edhe tani është numri relativisht i madh i trajtimeve të cilet kërkojnë shërim një shtetit. Diçka tjetër të veçoni në aspekt të bugjetit me gjitha të... Kështë që dashtë të theksoj se një kosisht aktivitetit shumë i rëndësishëm gjatë vitit 2019 në fondin për sigurim shëndetësor, është edhe rritja e numërit të pajisjeve ortopedike. Veçërisht duhet të theksoj pajisjet ortopedike që në një farforme do t'ju ndihmojnë personave të cilet nuk i kanë gjymtyrt. Është një pajisje cilja kushton relativisht të rejtë, po ndër të parët jemi në region, dhe tani personat të cilët u mongojnë dy gjumëtyr, do të mund, edhe në, ose një kamp, do të mund të në të ardhme në timarin këta pajisje ortopedike, të cilët në fakt ma para janë kanë qenë në dhe të pajgjë imaginushme, mund të the. Janë bërë shumë investime, kushtimisht me thamë, të cilët janë përkrah, si metodat reja në për spitalet. Si pas nevojave, po jo që kanë kërkuar drejtorët? Gjithmonë kemi pas parasysh zhvillimin e metodave të reja, që një kosisht ato në mundësojnë që pacientët sigurusit tonë të marrin shërbime sa ma kualitative, që të mund të shërohen këtu në vend, që në mjetet mos të shkojnë jashtë, një kosisht edhe mjekët tonë, që të mund të specializohen, të jenë sa më taftë me ekspertisë, edhe sa për informat, në shumë klinika vinë edhe ekspert për e jashtë. Është një marveshje, po që e kini bërë si ministri edhe si... Që në fakt të regonë se në të ardhmen, shumë së mundjet të cilët tani vinë ekspert për e jashtë, du të mund të t'i trajtojnë specialistët tanë. Edhe një çështje në aspekt të bugjetit,
nëse nuk gaboj, gjithë herë kur ju kam pyetur juve si drejtori i fundit apo dikur më herët ndonjë drejtor tjetër të fundit, kanë thënë se zakonisht drejtori i fundit ose fondi sigurimit shëndetësor ndan mjete aq sa kërkojnë drejtorët menaxhuesit e klinikave, spitaleve. Kësaj radhe ka pas rritje të buxheteve të ndonjë klinike ose thënë më saktë kemi edhe borxhe nga ana e klinikave? Po. Që nuk i kanë shlyer apo jo. Pa. Si do i kishit theksuar, keni ndar buxhet atë sa kanë nevoj dhe sa kanë kërkuar, apo zakonisht... Duhet të informoj se faktikisht... Pra ta shpesh do njerë, disa vrejtyre mund fajnë të me thënë të jalan fondit, po disa dhe thonë jo, ja, kemi marat sa kemi kërkuar. Tash shumë e rëndësi është gjatë përpilimit të bugjeteve të në kërkesat e institucionave shëndetësore sa janë të qëndrushme. Ju e dini se me vetë faktin, fondi për sigurim shëndetësor është një kosisht edhe blerës i shërbime. E dini se paketat edhe DRG, sistemi, për fat të keq, vetëm 20%, 25% të institucioneve shëndetësore janë në gjendje të na fakturojnë qatë sa na ju japim mjete. Me përjashtime ku 3 ose 4 institucione shëndetësore fakturojnë ma shumë se sa që ne japim mjete. Mirë po, e dini se ka 110 subjekte shëndetësore, prej atyne 30 janë të paqëndrushëm. Do me thonë në kushte normale, nuk mund të funksionojnë për arsye se ekonomikisht nuk është e paguar. Mirë po, sistemi social në këtë shtetë, jo gjithmonë, mjetet nuk mund të shkojnë jo gjithmonë atje ku duhet, por në një farë forme ndajnë çdo edhe atje ku ka nevojë, edhe atje ku ka mjete, borxhe ku ka, po sa i takon borxheve, institucionet shëndetësore dikundi kanë mbi 50 milion euro borxh, edhe pse buxheti i tyre vjetor është mbi 300 milion euro. Tash mos të him detajet si po i bëjnë, si se po ndodhë kështu dhe qka do bëhet me to, apo... Po, qka do të bëhet? Apo... Nuk ka qka të bëhet me to. Do e shlini, apo do e afalni, apo do prisni që të jo, apo... Ata nuk kanë borç ndaj neve, ato kanë borç ndaj subjekteve ekonomike me të cilet ato funksionojnë. Po nëse nuk kanë... mundën, do me thënë qëfar ndonë në ato raste, si figur, e dini shumë mirë. Po, ajo vetëm njëherë ka ndodhë kë vitin 2008, ku qeveria faktikisht u ka shlyer të gjithë. Mirë po, edhe ajo është normal si opcion? Mundësi, si opcion, mirë po, ajo nuk është në regull për arsye se i vem të gjithë në një... Në një thes. Po, ju me juve kisha dasht edhe një shqarim ose një informacion që ka të bëj me librizat shëndetësore, i patëm kartuqet elektronike, i këthyem, nuk funksionoj, tani prap disi kush e ka, kush nuk e ka, nuk e di librezet. Tani sa i takon kësaj, duhet të informoj se nuk kam asnjë farë problemi, sa i takon për arsye se në sistemin termini im dhe sigurimi im, çdo person me numër ram, mund të gjendet, edhepse jemi në gjatë vitit 2020, jemi të e bë strategjinë shëndetësore, ku ne si fond do të kemi risi, se i takon nësaj, që faktikisht në të ardhën të mund të dim, që do tani në termini im i ka të gjithë elementet medicinar, mirë po jo edhe financiar. Ne në të ardhën do të tentojmë që faktikisht bashkëpunimi me terminin tim, njëkosisht edhe të dhanët të cilët mes në aspektin softverik, që të dim një sigurusi jonë sa ka shpenzuar brenda vitit. Pavarësisht për shërbime apo për ilaçe, zëvendës ministër? Po. Tek investimet, e di se para që të hymë në mision përmende edhe mjaft shumë tjera, por nëse mendoni se i kemi përmbyllë këto, të shkoj me ndonjë problem për cilën mendoni se e keni vërejtë edhe jo, po edhe, apo jo, edhe duhet ta zgjidhni. Se kemi, nëse na pyetni neve pacientët, do dalin shumë probleme, shumë lëshime, terminim, dikush do njëri e pranon si një projekt që është në regull,
po për shumë kë diçka nuk funksionon. Si do e kishit vlerësuar ju këtë? Përderisa jemi te termini im, unë të thoja se ka disa vite që po punoj me atë program dhe të jemi sinqert, është një program i sofistikuar, por gjithsesi ka edhe mangësi edhe probleme të cilët dalin kohë pas kohë. Tani, për së fundmi, do të thoja që në terminin udhëzimet prioritare janë të hequra, ndërsa mbesin vetëm udhëzimet e rregullta dhe udhëzimet urgjente. Për arsye se në udhëzimet që i përmenda dilshin shumë keq përdorime nga ana e pacientëve apo në mënyra të tjera. Prandaj kjo është një, do të thosha, një risi. Jo, se është pak më e hershme, por gjithsesi ja vlen për ta theksuar në emision që çfarë është momentale për termini. Me çka tjetër e kishit veçuar këtë? Edhe për kundër faktit që domethënë një muaj e ca jeni zëvendësministër? Aha. Unë dhe të bashkangjitesha te pjesa e drejtorit, i cili foli për disa barna dhe do ta kisha përmendur dhe do ta kisha përshëndetur iniciativën e tillë për së bundjet malinje, të cilën kemi 30 lloj barnash biologjik të hyrë momentalisht në vendin ton, që është një kontribut i shkëlqyer i dhënë në këtë aspekt. Tani do ta marr si shembull melanoma, e cila deri para 5 vjetësh ka qenë e pashërueshme, ne tani kemi barna të cilët në 100% kanë efikasitet dhe kanë jetëgjatësi për një vjet. Momentalisht ka 4 lloj të barnave të cilët mund të përdoren te melanoma. Qisesi. Te klinika onkologjike kemi njëri si nga se moti e kemi përmendur këtë, ndoshta jo me juve, po me mjekët ekspertët e fushave ndryshme të pranishëm këtu, nevoja për një psikolog në këtë klinik, tani nëse nuk ka voj kemi, apo është njërisi? Në klinikën e radioterapisë dhe onkologjisë, momentalisht është një psikolog i cili është me kontrat në vepër. Dhe momentalisht... A do e mërni këtë shembol më të tje që të kemi edhe në disa klinika tjera? Psikolog, keni venduar ose do e mendon? Besoj që po, për arsye se iniciativa dhe tentativa është që të ketë psikolog edhe në klinikat tjera në të cilat është e nevojshme. Klinika e radioterapisë dhe onkologjisë të cilët e përmendet, duhet të theksoj se tani edhe pacientët nuk presin më për një kur. Do me thënë, ajo që është për ta e nevojshme, e marin për të njëtën ditë, do me thënë, disponueshmëria është 100% në klinikën e radioterapisë dhe onkologjisë. Kemi munges të ambulancave për ndihmën e shpejt, ndoshta jo atë sa kishi munges vitin e kaluar, por prap kemi, me thëmë, duke marë parasysh faktin se qendra urgjente ka nevoj për veturat të këtida, pastaj shtëpite shëndetit ka nevoj që se si... Do të ndëllidhem... Do e zgjini këtë qështja apo jo? Besoj që për qendrat urgjente, të cilët janë mësët e nevojshme, do të theksoja pikse pari në vendet rurale, që ishte edhe një tem pak më e heshme, por tani besoj që me 104 ambulancët të cilët janë në donacion nga shteti i Kinës, besoj që do t'jenë në përdorim të këtyre qytetarve dhe besoj që do t'jenë efikas për t'u ofruar atyre shërbime shëndetësore. Po, shkoj me punësimin. Një temë mjaftë që duhet, dhe me thanë, të theksohet. Në këtë kontekst, nga njëra në thonë se s'ka mjek që është i papunësuar, nga në tjetër, si do e këshit vlerësuar ju punësimin e personelit mjekësor, mjekëve në këto institucione publike, shëndetësore. Kemi deficit, kemi konkurse, kemi interesim, apo jo, dhe qëfar ju përbëni që t'jemi në mënyrë adekuate të përfaqësuar në këto institucione shëndetësore, drejtar? Se të konë punësimeve, dini se s'pare për të punësu një mjek, duhet të këtë përqim nga ana e Ministrisë Shëndetësisë.
Po, para se të ketë përqim nga në Ministrisë Shëndetësisë, ata në institucione duhet të kenë edhe në parapam planin për punësim, njëkohësisht duhet të kenë edhe mjete. Po, me se i të konë vitit 2019, ka pas punësime goxha në të gjithë institucione shëndetësore atje ku ka pas nevojë. Duhet të theksoj se ekziston mjek ka, dhe në vetëm të themi në Tetov gjatë vitit 2019 janë punësu njerë 35 mjek, tash është procedurë ndoshta këto ditë edhe 26 të tjerë, do me thamë vetëm 50 mjek të cilët janë punësu vetëm në Spitalin Klinik të Tetovës, të cilët në të ardhmen të gjithë ata do të jenë specialistë. Minutat po ikin shumë shpejt, kam ngelur edhe ca minuta për të përmbudhur edhe këtë emision të sontëm, kështu që në këtë rast do ju le juve që të theksoni ata që ju e mendoni se është me rëndësi, qoftë në aspekt asaj që me të vërtet nuk e keni bërë, a e keni pasur në plan, dhe s'keni pasur mundësi, apo do një risi që mund të apresim në 2020, për të parë do me thënë se po punohet në këtë drejtim, ose thënë më saktë, do e marim ata që në dakojnë si pacient. Edhe mjekët normal. Me vetë faktin se i takon fondit sigurimit shëndetësor, atë që thash më para, që edhe buxheti është rekord, për i 550 milion eurove, të gjitha to mjetër, vetëm 1.5% të ngelin fondin për sigurim shëndetësor. Do me thonë 98.5% të atyre mjetëve u jepin spitalve, mjekëve amë, specialistëve, laboratorëve, për dializ, e kështu me radhë. Kryesore është që fondi është në kondicion dhe nuk kemi asnjë farë problemi që të mund të përkrahim të gjithë institucionet të cilet kanë nevoja që për mjete edhe për zhvillim të metodave të reja, ne si fond jemi në gjendje që të përkrahim ato. Këtë e them me plot të drejtë, për arsye se ato e kemi po edhe në të ardhmen do të bëjmë. Po, duhet të kemi edhe një element parasysh, se për shembull fondi sigurimit shëndetësor Slovenie ka 4 herë më të madh buxhetin, a kanë prapërsisht aq banor. Mirë po të hyrat janë njëkohësisht kontributet, janë ata që në fakt varet ekonomia. Sigurisht me zhvillimin ekonomik, me rritjen e rrogave, çdo gjë në faktikisht do të vjen edhe buxheti të rritet më shumë, mjetet të alokohen në për të institucionet shëndetësore, ku njëkohësisht duhet të jetë edhe kualiteti shumë më i madh i shërbimeve të cilët ofrohen nga ana e mjekëve. Qofë zëvendës minister, jo si do i kishit përmbyllur këtë emision, që pasaj të dëgjojmë edhe mesajin e fundit në adres të shikuesve të provitës. Pa marë parasysh sa janë qytetarë të rëndomt, apo janë edhe mjekë modra medicinale, personal tjetër mjekës. Në fillim të emisionit, është kujdesi për pacientit dhe motivimi për stafin mjekësor është ndër të parët. Prandaj, trendi jonë do të jetë punësimet, rritja e pagave, përmirësimi i kushteve, blerja e pajisjeve adekuate, dhe të gjitha këto do të sjellin dhe, po mos harruar asë njëherë, mbështetja ndaj mjekëve të ri, të specializantëve të cilët gjithmonë do të kenë përkrahjen tonë për të ofruar atyre kushte që mos ikin nga ky vend. Tani, sa i përket buxhetit të Ministrisë të Shëndetësisë, ajo është në përputhshmëri me nevojat e pacientëve dhe gjithsesi me personelin mjekësor shëndetësor. Prandaj, në përputhje me këtë, në vitin e arshëm, masat politike do të jenë që të kemi përmirësim të gjendjes dhe përforcim të sistemit shëndetësor mjekësor në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Zëvendës ministre, e di që ndoshta pyetja nuk është për te ju, po me gjithatë, sa po mirë një masa për të reguluar qështjën e parkingut në qendrën klinike nga se është kaos i vërtet, ata e dini edhe ju, se edhe ju keni problem të hyni aty apo jo. Dështë ajo si zëvendës ministrë, po me gjithatë, është problem në vete, pacientët presin në ndihmë të shpejtë, a
si zëvendës ministër, si ministri, apo bë një shtypje në qytetin e Shkupit që të zgjidhni këtë problem, të mos presim godinën në komunën tjetër ose objektin e ri, se është problem për pacientët, definitivisht. Edhe për mjekët, po në bazë të pacientit është problemi i madh. Informacioneve që unë a mund zgjidhet më në fund posedoj, besoj se ministri i shëndetësisë është në bisedime me të gjithë institucionet relevante, të cilët do të zgjedhin problematikën e parkimit në spitalin e klinikës, do më thëmë në Shkup. Por, gjithsesi, unë nuk kam një përgjigje definitive në vazhdimësi, Ministria e Shëndetësisë është në përpjekje me të gjithë organet relevante për zgjedhjen e kësaj problematike. Krejt për fund, do të e një mesaj të juaj në adresë të shikojve të provitës. Krejt për fund, sfarë njëherë, pasi jemi në shëndetësi, klasin për shëndetin, dëshiroj të gjithë qytetarët e Maqedonisë të kenë shëndet, të kenë sa ma pak nevoj për medikamente dhe për mjek, po një kosishtë, nëse kanë, barem të marin atë të shkohë nevojitet. Ashtu si që rekomandojnë. Ashtu si në rekomandojnë. Zëvendës Minister? Një urim për teleshikuesit, të kenë shëndet, të kenë harmoni, lumturi, dhe mbi të gjitha, të jenë sa më pak nevoj, por gjithësi, për të gjithë nevojat e tyre, ne do të jemi relevant dhe gjithmonë do të afrojmë më të mirën e mundshme. Unë ju falemndroj që ndatë ko, që erdhët këto, dhe uroj që gjitha këto planet të cilat i prezentuat sonte ti realizoni, kështu që të kemi një shëndecit mirë fjetë të spaku, nëse jo ashtu si në vendet evropiane, barem spaku të trajtojmë ashtu si që emeritojmë gjithë ne, apo jo. Nëse me gjitha të ju jeni aty në institucionit kyqe dhe shpresim nga ju që të avansohet gjendja në më të mirë, po? Falemndirë. Sigurisht, falemndirë. E falemëzimet shkojnë shikues të ndëruar edhe në adres të UN, me qenë se këtu është edhe emisioni fundit për këtë vit, unë ju uroj para se gjithas shëndete, pasaj të tjera të ashtu si që do i vije e rendi gjithashtu, nëse eventualisht gjatë vitit 2019 kam lëshuar ndo një mjek, kam bërë ndo një gabim edhe unë, mund të dhe shpresoj se do na i falni, por gjithësësi ne jemi të hapur si program, si emision Pro Vita, për gjithas sugjerimet e juaja në adres tonën për kritikat, se vetëm e kritika ne mund ndryshe edhe të ndryshojmë, apo jo, por me gjithat kjo mbetet që të shofim se sa do në ndishtni edhe vitin e arshëm. Diri atër, mirë mbetë.